Nuk drohen me sa era si çorapet. Ama nuk pa jo shkon njerë. Ju nuk e dini se si bohen muçkat. M'duket s'keni gjuh hala për çuçkat. Mirëmbrëma telespektatorë të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në episodin e 12 të Natkastit po Çuçkat. Shish bombe, o hadis. Po ashtu mirëmbrëma e në Piadisit, mo harroni boni support ose faleminderit për supportin. Se u vra, qysh bon? Trem so vlezën vetrobran, mra një vizore që aty posh, 17 kvadrat. 17 kvadrat. I kërkoj shkallët. Kjo më shkallë. I kërkoj shkallët, e në aligjin e kërkoj ke shkallët. O më qef? Kam një këto, O më qef? do shkallë ka i. Ama ne kemi nes. E se u bo në gazi Vërtet ke nes. U bo gazi botës je bo. Ali si ki? Nejse, i kërkoj sha shkallët. Po? Shef, ku do të ngrehen fjokët atë jo në shkallë. Frej promaja. Frej promaja. Ose kujdes më diqen Po fjokët. pra ndiqu një gjonë e shkallët ki. Si do qoftë, se si me vërtet i ngrehen kërkoj sha shkallët, ama një gjeta. Tamam. Që që këto ke dishi. A i gjetëm? I gjeta. E po, hipu shkallëve në ecë ke vendio. E po. Ai ka dal, ka dal. Ka ventilacia hip. Se pret njëni snajperat. Proshët se të rëllejën, op. Op, kazadna, hajde. E shtis një tap. Ajde, bisë. Ki e thot veten të ai, është rendi ke? Mirë mbrëma me... Mirë mbrëma në pimije. Faleminderit për subscribe-at, faleminderit që na ndiqni, mos harroni të na ndiqni në TikTok, në Instagram dhe në Facebook. Na bëni follow. Wow. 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 Në Facebook a në Shebuk? Shebuk. Mirë mbrëma e në pimije. Ajo më Mirë se se kemi erdhur. shumë pa përgatit më kape. A me fix në vendin, që e mirë mbrëma e në pimije. Okej, mirë mbrëma. Mirë se keni vini në episodin e 12. Të Natkastit po Çuçka. Po, dhe ju të gjithë të cilët nuk na ndiqni neve të premten dhe të gjims, po shkoni shihni Grande Fratello, Po. ose Vllaun e Moth. Ose programe degeneruse. Oh, wow. A, ua. Tu qanë janë këto serios. Shihni ju, kënaqeni, mrapa nesrit hipni çuçka.dalja.mk e në atë e keni epizodat e të tjera të tjera të tjera. Ju shumë keni nes vaktin e fundit të më hikni për në studio. Nuk u pëlqen studio ime, që shoh Po, problem. shumë e bukur ajo studio. Mendoj studia jote është e bukur, ama kur na jepet mundësia pse të mos e ne dalim dokund tjetër të incizojmë. Mendoj kush nuk do kishte pas qef të incizohen këto kushte marramendës. Marramendës, nuk respekt bile unë është këtë qëshin që e kom ra këtu, e kom ra shumë fort, që si një shpejt duket. E ke, nëse e ke rok, neve na ka rok ki qyshi, shumë fort, mendoj. Unë kur hina Në rregullina. pares, ashtu më dha një ndjenjë serioze një ditë. Unë nesa ndjem serioz, tu e pa ambientin. Pa e pa më kështë e i laknave që me të Po, vjetra. u, njësh u bëna arkitekt për pak. No, po sa për serios nuk shkruan tek e dera osnoven sud gostiva. Ose gjygji, Jo, be, apelacionen. Suprem. A, po shkruan te AX Engineering atë. AX Engineering, do me thonë ju jeni ke AX Engineering. Po. E në kjo duket një farë studio. Kjo është studio arkitekture, serioze. serioze, mendoj e ne e bukur, përpos asaj serioze, se ka daldiski serioze. Jalla kush o gazda. Gazda këtu është Zimi. Zimi. Shoqion Zimi. Një dorë tropiqe për Zimi. Ose original Yll Zimi. Yll Zimi. Po. Zimi. Po. Unë më interes, du ta pejs Yll Zimin, ose Zimin, pse AX Engineering, po nuk AX Arkitektur, për shembull. Sa arkitekt o Zimi. A be, taj arkitekt është Zimi, ama mund t'i bone në punët e inxhinierit. Nuk do me thonë taj, ai nuk dërejnë të shkruan atë ark engineering, ploqinjering, Gipsinjering. gipsinjering, kupatilljering. Ai bon krit, e ne i ka zgjedh një emër, shtej. A thou për atë punë? Po, avioni nuk Boeing e ka emrin, nuk ka të bëhe me avion, Boeing e ka emrin. E ne ki Avioning. ka zgjedh Avioni nuk e ka bërë, e ka bërë inxhiniering. Lutem. A më Zimi ti sos kit punën. Zimi ti sos kit punët, e në atë ti sos kit punët, mendoj është një arkitekt. I kohës, si i thujnë kështu sovremen? Bashkohor. Bashkohor, bravo. Bashkohor. Që faleminderit. S'ka problem vllau, vetëm vazhdo. Është bashkohor, e ne moton ja pëlqeva shumë si e kishte, se krejt njerëzit këto inxhinierët, arkitektët japin projektet, do me thonë kur i realizojnë me çelsat në dorë. Po, Ndërsa Xhimi e ka një moto i cili thot ta bon objektin ose ndërtesën pa çelsa në dorë. Au. Po? Ki vlla jon ka nesë të kosej se pak si Kush? pak si tepër. Kia Vëllai jon Azimi. Alili, po nuk besoj se ta e pa çelsa në dorë ti. Qysh ai ma bet pa çelsa në bosh? Si, Betona në cigëlla në Para trof. se me nes muhabetin, të pejta se si i thujnë sovremenit, tha e bashkohor. Bashkohor. Kjo është një arkitekt ba bashkohor i cili nuk ka punë me çelsa. Po me Do qysh thonë, ka punë? Ai ka punë pa çelsa. Nuk ka mo ke dirët bira, që i të vine dikush, qofe te pike dera, qysh bon, pike bire Chelsea. Pse afrejn pike bire Chelsea? Po nuk frejn, po mund shofish ka ona tjetër ke ndërtesat ose objektet e këtij sun shofish, se njeriu bon smart ndërtimet të mençta. E kje parasysh? Bile, bile me qera fjala, atje që atje mas televizijës që na kanë siguru këto Po. kushtet, këto ku të shubove këto? A nos janë nisi? Nuk, nuk, është... Po unë frigiderit. Me qenë se është studioja bashkohore, mendoj këto, Ka, të dalin nuk në është gjoja. vetëm studio, këto mund të jetojsh, të jetojsh, thash, pesh, tresh, Bile ka më shumë se në restorant për të hungër. po ka kuzhinë, aparat kafje, furr, frigider, krevet, kave? Nuk ka. Mu ma këto mund të qish, nuk e kije problem. Dhe ngrafat, që atje isha do thonë është zyre e xhimit. Që Po, atje, ka mas televizijës. televizijës, mas televizijës. E ne aq sovremen, si i thati, bashkohore Bashkohore njerëz, ka se që bo, kur don privatësi, pritis në dugme, e ne e avollon xhamin. Që, hop, Këtë e kom pa vetëm televizi, live sefte e shoh. ta Do me avollon thonë, xhamin njëri, unë nuk e shefti që bona i mrenda. Do me thonë, o qel, kur e lishon Big Brotherin, mund ta mshelish atë xhamin. Ta janë mjeglla me struj. Nuk e kisha ditë. Kjo, xhamin duhet ta ndrosh ose montohet ke ki xhama? Te vishke xhimi dhe të diftohet si bëhet. Si bëhet? Përshëndesim për këtë teknologji, nuk o vetëm ajo, të ishte vetëm ajo. No, dhe ishte unë rregull. më pëlqy se jeni, a kështu jeni akomodu, keni vesh kozhni, jeni unë shkozhni kafta, mendoj mirë, but, a? Mendoj e ne but, e ne Dukshëm. kina kështu një kontrast bukur me Adisin. Se di, kush Zi me tha kaftë. të vesh i shkosh një zite si unë e sot? Kote e kato shto, e gjeta. Po të katë. Më të ka pa në qefta, s'kina o vesh si. Mundet. Se di, kamerat mu së më punojnë. Kështu që, besoj se po. Përpos asaj, ke studioja që më ka pëlqyer ma shumë, kështu sinqerisht të ta diftoj, është ajo se ka do gjoja se duken se janë thjeshta, ama nuk janë thjeshta. Për shembull, njëna prej atimve është këto radiatorët. Kur i pas efte unë mendova se janë zbukurim, ama këto nuk janë Të zbukurim. jeshiltat që ku duket. Po, që atje. këto dukeshin si ramka, thash kështu, ku e di që janë këto, ama Mu si bufera mu duk. Këto që janë kanë radiator. Plus asaj, nëse e shihni qatë kornizën e kuqe aty, mund mendoni se është ndonjë pikturë ose është ndonjë sen tjetër. Unë mendova se është ashtu, e di? Ke bobe kiti ke pa. Me gjilpo, ki qerava, jo. O, me ki gjoshet njëri. Gjëra të reja. Unë mendova se është ashtu, e din, për, e bën një projekt ose ki e takim me dhe një, e ngul me gjilpon aty, klac. Ashtu si ndjer, ama ajo ju ala nuk e dini çish është. Ajo absorber për zonin. Ylli, a ka mundësi? Që e thejt zonin, me Ashtu? ndihmë. Po, Po. Ajo nuk e thejt zonin, po e qet zonën. si e që. Te ide e thejt ish zonën. Ah, Kush o bo si ngostimar? Piva njofce Kush o për atra ke aj për jet me ujë lofce Kush o bo si ngostimar? Mund të ne e kanë harru këtë këngën, të vafte e kim atimve. Si do qoftë. një dorë tërkitje, do me thonë, to kallet atmosfera. Kallat at atmosfera, ajo korniza aty është një autoparlant i, modern, po. Do me thonë prandaj ke erdh te këto, ha? Po nuk be ka gjoja për çish të folish këtu. Te njeriu e ka muzikë, bo një gjë. A ke pa te ndonjëherë zvushnik ramk? No, be se Ti pikture. Nuk e disha se është në autoparlant ajo. Kabllat ku i ka, valla. S'ka kablla, kit mrenda është ajo, e montirët mor. O vlla, njeriu arkitekt nuk kina erdh dentist ne këtu. Do të kina parasysh se ka gjoja, Ti përdori këto më shumë. pa, duhet t'i përdorish ato. E në çeshme duhet shtosh atë. Qeshme do të hapë, që ku e kemi Adisin atë. Po, si e don vllai, fol. Adisi Woody Woodpecker. Që është fort njëri? Që është fort. Ma fort në Gostivar qysh. Që po do me thonë, te, kjo më lënë të kuptoj mua. Se juve të dashur qyshkatatar, keni erdhë se u kam pëlqej kushtet, të ndjeni komod, të keni për thongër për të pej. Ene epizoda është lehtë e realizueshme. Po. Mendoj unë. E nuk mendoj se më pëlqeu. Që ju mendoni se keni erdhë për atë punë. Po. Unë bash mendoj, peshët është, ama nuk është ajo esencialja që kom erdhë unë këtu. Pse ke? Mendoj se na ka dhonë Zimi pare. Ka pa gjuj njëri. Ka pa gjuj njeri, ju. Ta tha e tha lekun, esni bëni një epizod ke studioja, E kam qef. Amon E kam dumon. qef se është shumë i S'ka sinqert, problem. Shumë Pse i të mos? sinqert. I sinqert. I sinqerti, i e si e që taj, dorën për faleminderit sinqeritetin, shumë. ja pallon dhe direkt ka, ka ish nuk e bën e sa. Ka pa gjuj. Realiteti është ajo, vëlla. A më falë me cëllën folë që, që ti, ku t'ja more telefon? Folsha me yllin, është nepi Ximit, hec ylli se të çoa fajdari nuk ka pa. Shok, kujdes se nuk duket kreja, unë gjupa. Unë gju pak. Telespektator të nderuar, kjo është ylli. Një dorë të rritë që për yllin. Ti të përshëndesim qyshat. Ylli është nepi arkitektit Ximit ose yll Ximit. E në kjo arkitekt. Po. Në te i arkitekt? Po. Ke sos fakultet? E ne pak. Sa vjet i ke? 24. Nëse ke gjeta no. No, no. Telespektator të nderuar, Ylli ala është beqar, nëse ka dhe një vajzë e cila don uh, Martohet me arkitekt. Martohet me arkitekt. Djali është, siç e shihni. Prit, prit, nëse i kërkon. Po. Pse të mos? Mendoj djali i pashëm. Sa të kam pagujt, Bëjmë bo, një zot- seva. Nuk kam pagujt, kjo është ekstra pi firmës e bë. Për programën shefet se shefet na bën njeriu të martohet. Unë sa e shoh isharetet e tij, ai nuk nuk është kërkim të noses. Ai nuk është, ah, po. ë, 24 vjet i ka, është i ri ala, dashnore, kërkon. Ylli. Kush don t'i bëhet dashnore Yllit, mund paraqitet ë Instagrami si e kije. Privat. Me Ylli e ka dhe një sent, E gjini, u kollaj. Djali i jeshët, Mercedes vozitën, pare ka me të mejtme, numrin e komës 45 e ka. Ki kushtet i plotson, Boll, boll, dhe, dhe api me linkun poshtë aty, kush do të ta, Kontaktuar me dhe ta kontaktojmë. Po, ishte. Në rregullina. Faleminderit shumë për prezencën tuaj. Shihemi në epizodat e radhës. Regjia. Më harroj të më krasish darsën. Nuk pajtohem unë kështu. Me ta ja Nuk ka, nuk ka, nuk ka normal që që bën Kjo ekstra pigazdës shtej. Na ka dhënë se na ka dhënë pare, na bërë t'ja martoj me nenekin. Plus, po, po më vuqelim juve që e në muzikën hazër e kina këto. E respekt Lila për te. Je një Bravo, Lila. Menaxher marketingu. Bravo Lila. E qëll silent sponsor për më një. Silent martesore. Lila, më intereson se ti e paske sot qenë ke shumë kreativ. Urdhëro. Të të pes një pyetje, me që jemi në studio arkitekturës, inxhinieringut, majstarëve. Pse rrejnë majstarët? Ose a njeh dhe një majstar që nuk rrejnë? Shef, me qenë se une nuk kom pas shumë shumë punë me majstor, po njëherë kom pas nëse folim për eksperiencë personale, kur e renovova dyqan, kur e renovove dyqanin tim, po, te i bone punët e drunit gjosen, po mu më duhesh të të bëj një punë me tlime, plafon, si i thujnë asaj. Si thënë shqip s'pushten plafonit? Ha bak. Plafoni i lëshuar, I zdrobitur. i zdrobitur. 20 metër katror e kom unë dyqanin, për ta li dyqanin u, du, u deshtën 28 ditë. Pse? Pse ai që e linte nuk kishte vakët shumë. Pse? E shifte live scoring. nuk nuk kishte vakët. Po qysh ka lidhje life score me punën e atij? Po, se di që ka lidhje, e pa se e pengonte shumë ke puna. Tu si ishte tu li, tu puno dhe një sente, ne shkonte, thonte dëvi për 5 minuta, Ciao. vinte mas 5 ditëve. Ashtu. Ngulen e një ditë dipla ate, plop, plop. Kliu, bonte telefoni, shkonte vinte mas 5 ditëve tjera. Du të thom, hoqa në atë aspekt, ama për shembull e kisha Ajdarin majstor që i mi ndrysh regallat gjërat sendet, nuk shkon 3 ditë që i bom ato. kish Shënë komplet. mu më vëm verbongshne. Po, me, po. Nuk. Nuk. fkasin. U shka nevojë. Do, kuzhinën do të ta bëj vllai? Po mundesh? Pse jo? I avizatova këtë zini, unë do ta bëj. Ashtu? Nuk ka problem. Ama mapa do të thate kollaj e ki, dhe thojsh ti kollaj e ka ki ta vizatove, duhet ta realizoj une. Letra ba. Po si letra ban shnuk, se një pi miteve me qera fjala është në kjo. Konflikti midis arkitektit e ne majstorit, a ke, a ke, po, ke pas punë të Nuk jam be unë arkitekt, telefonxhi. E nuk jam arkitekt, a mund kom pas punë. Po. E, problemi ma i madh midis arkitektit e ne uh, ustajt, majstorit, është se Mjeshtrit. Mjeshtrit, po. Ëm, ustaj thot, a be kin letër kollaj, thot e ka qit këto, ama thot hes thot realizo. Ja, ki e ka shit 5.5 që është 6 metro. Për shembull. E ne për herë ajo, për herë ai ai debati ajo është një mit shekullar te Lila. Unë mendoj se këto kërkon pak sinkronizim. Sinkronizim midis kujt? Midis arkitektit e ne ushtruesit detyrës. Kush pronari? Mjeshtrit. Posllovojës. Po, mjeshtrit që dhe realizon. Ka një farë trekëndëshi këto. Ai trekëndëshi i Bermudës, këto ka, këto lindën e në një uh, çuçkallëk shumë vjeçar. me thonë. Qysh çuçkallëk? Këto ka një trekëndësh arkitekt, usta, e ne investitori, pronari, si është për shembull. Kur janë të tre prezent, mendoj kur bëhet projekti, arkitekti thot do ta bëj kështu, ustai thot nuk ka problem do ta bëj unë kështu, investitori thot unë do ta investoj këtë, nuk e kina problem. Po. Njonin hiqe piktimve të treve, këpotet zinxhiri aty. Bëhet keq puna. Për shembull, që Shembull dhe e marrim. Nëse mungon pronari. mungon pronari. Arkitekti e ne ai ushtruesi i detyrës, mjeshtri, s'merr vesh ai. Bëhet ai si të thom une, më u mërzit, masi une dhe merrem vesh me atë, kjo, bëhet anë jetë, bëhet kështu një muhabet. Mungon arkitekti. Mjeshtri i thot Pronari. pronarit, s'merr vesh ai. Ai vetëm din vizatohe, s'din të bëjë ai asnjë sen. Kollaj e ka, tash, Kollaj e ka, tash, letra unë do ban, ta bëj se s'merr vesh. Nëse kush duhet mungonet ai? Ai do të mund bëj mjeshtri. Mjeshtri nëse mungon, Mungon nuk ka ardhur. po, arkitekti me pronarin nëse foli, thon ki s'ka nuk duhet ditë shumë e shumë, unë çish do vizatoj, atë duhet ta bone. Dhe nëse s'u e bone, do marrim mjeshtër tjetër, nuk ka problem. Mjeshtër tjetër, po ku dëgjoj me te? A di se ne na zort për mjeshtër? Po, me mjeshtrit janë specie në zhdukje. A e din ti se më në zort pikit vejna për mjeshtër? o? Po A e din fatkeqësisht këtë gjë? se shkojnë mjeshtrit, paguhen për jashtë ama shumë, masi Haxhi Luli me Travelers Pointin, kit mjeshtrit që shka atë shkojnë na për gurbet, i qet pa problem. Po gjen po. Pa qet, kit kush Qysh ka do, kështu e? grupe majstorleku për të li, për ploça, për struja, për çish ka tjetër. Uj instalater, kështu Uj sjellës. Çdo që tjetë, mjeshtër tjetë, nëse kapën po në Evropë, Haxhi Luli i qet. I qet. Po i bon me dokumente çeshke, polske, lituanie, shpanie, nëse duan t'i bëjnë. Po nëse kanë ndonjë sen për transport pin Evropë, i marrin mallrat pin Evropë kene, pin e në Evropë i që. Mistria ti çojnë këtë gjë. Mistria, po shtej nëse folim se s'ungjojmë majstor, s'ungjoj se ne Haxhi Luli e në pushim i çon ato. me autobus, me avion, me bileta, me Majstorët. hotel, me kit, kit komplet, me majstor, pa majstor, kit, i, E, po, i me përcjellë. Çi do bëj? O, Zvezda. Çi do bëni pa majstor ju nëse shkojnë kit? S'ka, s'kina që të bëjmë. Po të vetë unë. Po unë e di, unë e di, shte, unë që sa marrë vesh, sa kom pas punë me majstor. Ë, problemi është se kapin ka një 5, 6, 17 shpeja me një herë, vende pune, na i duhet shkepet. Dhe me thonë, pak vin këte, pak shumë ke, pak ke tjetër, po e na i vakti qaqë, dita ka... Ta humbe duhet të Ca, kesh ca. në nes, të i sum bësh 15 epizoda në javët, do bësh një epizod në javët. Të ene te nëse të katën puna, do me thonë, te, Ma ti s'don- të mund ai- t'i rasish 100 kvadrat ploqa, sa vakët duhet më vlla? Di ditë. Di dit. Po di dit. Të kur dhe fkas dhe thush 20 e gushtit, unë do vi di mund t'i ras ploqat këtej. Po tre shpeja tjera ka rok. Po 23-shin duhet shkush ka e ti mo. Te nëse ke rok për 20 Po, më thot, mund t'i ki do rasish fkasë dhe 1000 një tjetër kvadrat. majstor. Pse më e ka pun punën? Ki don ta kape. E po taj nuk kanë atë rok të put duhet bëhet njeriu, me 8 dur. Me di dur që qatë sa Po mund që bësh. qatë jo problemi. Ta Po, se di. mund- E në s'ka tjetër, e në kite fkasi njoni. A, në njëni jo ma i meri për herë për majstorëve. Ai, Ploqave. ai ploshave për shembull, ku mund gjosh ma problemo, unë kom pas problem me majstor plakash, për shembull, nuk gjindesh te për qamet, me inspekci sa më. Pasi thënë, ma e sap ke të bësh një shpej karabina ose një kupativ. Po. Se di, unë se kom bo as karabinojnë, as kupatil. Pej të mu që kom bo kupatil. Pej të mu. Banjë të kupatil. Po që folëm be të? Po e dim be ti se një plak më jetë në Vastërvak, atë kitë buhet kësho ma pa. E do kitë si... Nëse nuk i merr vesh ti këto punë. Po, ho, kom gjithën e, e plasha, kom gjithën. S'kom gjithë unë e plasha. Që be majstor? Që gjithën e majstor? Qelim një firmë majstor punë. Mund të të bëj kështu me kvadratur të vogël. Çuçka bau. Çuçka bau. Çuçka bau, ma do të treni. Ta arejnë pi qefi ato apo unë i qojnë tren? Pizardi bere. Ha? Pizardi bere. Po mirë be, u ka dalë emni taj majstorëve se janë në veste. Ku e di unë? Nuk e tham unë, e thot popull. A bo unë nuk mendoj se majstorët vetëm janë renavec, shte ja ren, ja rrugë ren, shte nëse renavecin e ka qo, do me thonë rena e ka qo njerëzit bëhen majstor, ajo tjetër muhabet. Kupton, ama... Ose hajde thëni ma but, nuk e mbajnë fjalën. E, nuk e mbajnë fjalën. Nuk vinë kohë. Mrejti, e tha se dhe VMD nuk erdh, erdh në 5, ose s'erdh. Me kjo është punë karakteri, mendoj, nuk është punë majstor. Nuk ka ma, unë sa e shoh, që, e në Ximi, e në arkitektët tjerë. Kjo si punë e kasapit ditën e Bajramit, ama pak ma, ma e shpërndat, që do në troke Ose burekçiu, me 2 minuta. 2 minuta të burektar janë 15 minuta. Here 2, here 4, ose një 0 ma shumë. Lutem. Po me arkitektët si merren vesh me majstorët? Arkitektët e kanë, mendoj, pak ma kollajt me i rënë vesh me majstorët, se majstori mund ta rene dhe njonin që do marrë punë një herë 20 vjetë, se te kupatillan se renovon, se cëllën 2 vjetë. Folim ka del shperti, ose se gipsirat shpejen, ose çatëjen, se ndron një herë në 2 vjetë. E na mund të të rene te, ama arkitektin ai s'un e rene. Se arkitektin e din punën, mendoj si punë e Ximit që ka pas punë me tulish majstorësh. Te Ximi e punë, vlla. Punëdhënësin s'un e rene. Punëdhënës, se kur vin ndonjë të gjine një gjo, te mund ta resh. Ama ka pak më rënd. Se për ta re, ai që do të të re. Majstorët, Ximin e kanë mushteri afatgjat e ne me shumicë, si të të thom. Se unë si afarist si e shoh këtë punë. Se Ximi mund t'i jape ati 100 punë të bone, nuk një punë. E naj nuk ka hesap ta rene Ximin. Jo Ximin, po se cëllën arkitekt, cëllën do që tjetë, nuk ka hesap ta rene, se ai e dhe hope punën që njeriu do punone, ala matiqe. Vallai unë tu e njeh Ximin kështu, tu e njeh nuk ka hiç hesap ta rene Ximin. A dhe... Që ai qeshën, që si qeshën. Se na ai s'un e rene. Taj... Pse, qysh tipi jo kështu? Po që edhe dim tu e ma off record. Rigoros? Mas kamerave. Tamam, tamam, rregull. Tip romantik është. E me gjera llafi se harrova të shpejt. Si i bi, kjo është shumë pyetje serioze për jetën. Elina. Si i bi e, Ximi Turqe? Yllzim e kishte? Ah, Yllzim. Yëldëzim i bie. Turqet i vinte Yëldëzim. E bon se e bon e njeriun rezil. Mimar, Mimar Yëldëzim. Rezil e bon e njeriun po një mas. Rezil bella, Lutem. shoqë kemi. Shoh që kemi Ximi. Vazhdojmë ke majstorët. I se e ka qef turqishtën prandi ne. Shumë qef e ka turqishtën. Ai, si të të thom? Më thonë, mund, mund ta shoh ishin në pikë studia. E di, e pash parë, A ka të një sen made in Turkey. Nuk ka asnjë sen. E pash parë. Si do qoftë, te Halil nuk e pas punë me majstor, nuk e di sa ke pas punë me majstor. Më vetëm që kur e renovova dyqanin, 28 ditë, 20 kvadrat dyqan u li, me mzi. Problem. Do me thonë, unë e kom ekip, nuk se... Ki ekip majstorësh? E na da me kitë në sektore, sektore, kom majstor për të bajt kështu, send, majstor. Bartës, bartës, Bartës listë. kom bartës, kom uh, hudhës, kështu që hudhim betona, se se një baj, unë nuk kom takat, nuk jam qaq tigër. Si, si, hu- Që, fkat, për shembull, kom e në një me hill që i thënë, ai që i thënë me hill, Rushi, ai që- bushi. Rushi, bushi, ai që i banë një fuke traktori, e në, kamion gjumë që duhet t'i fuke ato. Kam një gjuhë në traktor. Se ato ki duhet të organizohen, hajde do ta thish, po ku do ta çoj, ai që i thënë me hill, s'm folish be mati, a e A din ke ato? numra majstorësh në telefon? Pjot, kit febe, ploqa gjije. Unë s'kom. Mere mete. Majstor. Po nuk, po nuk e hjek be vlla. Nuk, unë, kjo unë inspektor, polic. E ne kom njoni, ne kom ë, ke stacioni autobusit. Ke staneca, ke staneca. Ke staneca. Oho, be, Sokoli. pas kom. A gjën kole e kom për kitë gjojat. A be then, a be dërmon, a capton. Kur s'ke ka qama e gjën kole. Ai është si Chelsea francus, si francus ki kluç. Pas kom një 4-5. Kje Majstor be, ploqa, more, be, majstor... Se te kje 4-5, unë kom 4-5. Nuk, nuk kisha ma shumë. Ta di shpikit sektoreve të ndryshme. Kështu që kur të kiesh pon, fkat lirisht do të diftoj. E që e kom një pyetje për ju unë. Kini pon me mjeshtrit, keni qëllë një pon. Ene, si dhe diktoni atë mjeshtrin, a dhe vijnë vakët, a nuk vijnë vakët, a dhe vurene, a zurene, a kini dhe një metodë për ta diktu? O, be. Hm? Pis, lem dhe shofish të njeriun. Se qysh, me qysh ke Dhe shofish njeriun, dhe s'keni rasisht të njeriun. Pa dhe shofish, dhe sa serios është. A dhe vije për shembull Në takim, kur dhe Në takim, po për shembull, bismillah kur do thotë ai dhe vim di erdh në di hop, ajo një shenjë se njeriu është i saktë. Dhe vije dhe prezentohet, po dhe shofish ti pak, dhe s'keni rasish pak, ne me sherin, më te, o bo ti suedez këtu? Nuk ka suedez be, po E, ka ne- ka, ka në do metoda. Dhe shofish, nëse ti i kje me metodat toja, kur dhe vije dhe punohem, a e rendet allatin, a i ka të pastra, a, a, Para se të nëse pon, ta diktu. të Se Dajabil ka thonë, allatin më ma prekish, ku, ku do ta lojnë i rendetëm për shembull. Ama te ma e ka nejs punone, shef sa më thot ki para se me nejs punone. Para se me nejs. Te ma ja ke dhonë kaparin ati, ose ja ke pagu shumën Nuk e di, E unë duhur. unë mund të ne ta ha thekën, që ku e pranoj këtë. Unë s'u na ha thekën. E po te i së na është. Unë Po ti si e dikton? Unë e diktoj kështu me një herë. E fkatën te për shembull do njonin, të ma bësh një punë. Hmm? Llafi i pari pre varantit e din çish është, me materialin ton ta me materialin tim. E qysh ka lidhje kjo? Ka lidhje, qofim atë ta ngule pak a shumë. Që ajo ka? Kur ta ngushon? Kur thot me materialin tim. Ashtu? A kur thot shko ka e magazini merr? Isto, te e ke hongra pak ma pak. E di se te mund ta gjosh ke ndonjë magazin tjetër ma lirë, nuk ke ai magazini si të ka qo. Ai qim një njeri nesër të pejse pyetje që nuk duhet pejse, mendoj majstori, se te ke din, kur të- nuk jam unë dëni, nuk kom ploça ke shpeja, kur ta fkas ploça që unë ti thom hec mund t'i rat mi këto ploça. Ama ta i, e në njerëzit janë këto. Si e mendoj. dikton be vlla? Nuk ka vetëm majstori, këto e në njerëzit janë pak kurnas. Pse? Po ta i te kur e fkatën një mjeshtër, Boe punën, të, lija punën ati, ploçat ti mora, e qeshmen ta mora, e këto, unë dhe e fkas, ta montirasa, ma unë i kom gjithë me një vend ma li. Ku dhe gjosh te ma li, se ploçat gjuhës, se se qeshme, ai shkon merr me shumicë, ve vlla, te shkon merr me pakicat, e dhe morësh 10 kvadrat ploç. Ploçat gjuhë dhe more, 1000 kvadrat mot mot dhe argjise, që te lija e në ati punën. Plus mund të ketë ndonjë rezervë, ai ndonjë Ka met ndonjë kvadrat që Thira si kanë met ato, atë mund ta bone, ama këto ke ne E ne majstorët janë prevarantat, folim ka dhe shperte, ama ne ne ina pak kështu si milet, Punëdhënësit? punëdhënësit që ai që duhet ta bone, po ina pak. Pa ina pak. A kasin bëhen na Zvicron, a jetojmë Severna Makedoni. Le sa ka si bëjnë në Zvicron, po bëjnë ama majstor se majstori. Ja, ja. Tjetër muhabet. Oh, ma të fortë janë atë ai ka hip në kanal i shkreti gjirësit avli i shkon, për shembull, ai i rren atë. Për sepre. Ai hot tu e vram shato njeriu, ai e qëllon, a, se vëndove mirë, ai njeriu. 45 shkallë ma e shatin, ma e mash 50 shkallë, ma dëmtoj Ma të këqij se ato që i rrenë për mikrej majstorit, nuk ka. Ato janë burrat e këqij. Ato janë. Për zatin, po. Ka në pjatimve, në pjatimve. Nuk në diftave si e dikton ti majstorin. Se i thaj unë kom Po, ve. teknikat e meja, si e diktoj majstorin. Që atë e pres a- a pi parës. prevaranta, no. A be, taj nëse i kina për muhabetin për ta diktohu, e dikton te, qime ka Sport Life-in të installot ke telefoni. Ja, ja, smart life. Po, vëlla, atë, si kush ajo, mund ta kijet? Live score. Ah. Po, Ste, ai që jo, majstor, ai s'ka pon me live score. Me me kadale, pret pak, se këtu kemi një, një konflikt tjetër. Te të me majstorin në kafe, të merresh vesh për punën, nuk bi puna të t'ja shofish telefonin, e Ama vit notifikacioni atë. Pa mund ta ketë folien për atë Po mund ta ketë me vibracion. Oni se me te e pejtën sonte thua e din fitoi Milan, e na hop thot ka dalë se 3 plus e kom lu. 3 plus e kom lujt unë, e din... Ose vetëm capatën, po. po. Vëlla, ka atë, ne, ne pak a shumë e diktojmë se... Se thot ai, jam merakli bigjozit pak. Hop, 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 hop. E din, kam çik merak. Jo, është që bigjos edhe. Po që vetë ai ko problemi? Kit këto elementet, e, këto kacafytje që ndodhin privatisht me punëdhënësin e ne majstorin. Pse më shkoi njeriu ti hipe konve, rak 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 rak, ke zyra këtu, e në thotë o vëlla, Ilzim. Sa s'ma që këtë punë? E në kit gajle ti ma nxit. Njerëzit e mençët. Të më herë thonë, fal se. Jo, jo, s'ka. Ti me i thua, mo, nuk e ka ve secili hallin për shembull të vije në kompani, do njëri ti duhet për pak punë, do njëri ti duhet për ma shumë punë, që ai që e ka për ma shumë punë, do vije në kompani, do një është, nuk jam re, për shembull dhe ne ta paguajnë e kompaninë, ne ta paguajnë mbikëqyrjen, nëse nuk pajtoni, E po, më ka një thënie a më kupton? Një thënie popullore thot, fukaraja pagun di he. Po pagun pusto. Ti se im thot fukaraja vdek me ty. Për se bëq kësaj pune, se të shkuen njerë dhe ngullet vetë atje, me që është me të kinës, e mrapa të thot, e, po plav, ke shpeja ma mirë dhe shkoj, dhe ma bëjnë halis. Këtu, Adis, duhet të jetë i Që si kujdesshëm. babi jem që bjen si cëllën të martë, ka një qeshme. Babi jem nuk vjen se cënë marrë. ka një Ashtu? qeshme. No, valla, shkon e pagun. Nëse nuk din qysh është më e mira, po qysh është më e shtrenjta. shtrenjta, E pagun. A, po, Zvezda, a bëni kështu punë refuz me? Po, ki po nuk po t'i bëj. Dhe me një kupatil. Po, Shpejën e kumbu kupatillën. mondet e neve. Ose vetëm kupatillën pa shpejën. O, te, Ngrema një kupatillë. Një shpejën, ti të patima më në. arkitekti mund të të ndane në spallnën me gruën sa kvadrat mund të fije gruaja e në sa kvadrat mund të fije burri. Hiç nuk e ka problem. Ashtu, o? Po. Pse e dina se sa vërtet e mune E bet në raste ekstreme, kështu, nëse bëjmë ndarje parcelash, se te di shpeja su s'ka njeri, e në shkon ka arkitekti, thu e ndama spallnën dish, këtu, me gruan, mund ta vizaton ai kush ku e ka kufenin atë. A, edhe një pyetje tjetër po. Si e dikton arkitektin, tamam arkitekt, ene arkitektin e Pinterestit? Na. Kjo është një punë pak ma serioze, me qenë se une Nëse është serioze, atëherë çe ku e ke njeriu serioz. nuk se nuk Shefe. jam i Nëse- hajde, ha. Pse qollon ti gjeve, thë se erdhe kush. Nuk e pa se kit me dugme jo, nuk ka sen pa dugme këto. Çajo fotelja që isho që për çelsat jam ka atë. Ka në fotelje në mund njeriu këto. Kështu, havarin fotelja, ama nuk o fotelje, çelsat mund t'i varish atë. Çelsa drejt. Çelsat e qeres, nuk shpejes, se shpejes nuk ka çelsa këto. Kit digital është që qeres, BMW-s, janë ata që isho. Mercedes. Qisa qeres janë. Motor. Motor, më fal, motorit që ka. E kisha fjalën, shumë eh, arkitekt ka zbulo kjo AI-a herë eh, karat e fundit, ajo kit merë ta kallzon. E në si cëllën kjo është ta mbushë, ama me majstarin larko, mendoj une, se ajo të shishim teket ati, për shembull ka produkte që nuk i kina ne këto shumë shumë produkte që nuk janë, nuk ekzistojnë. Te si dhe diktojsh. A është tamam arkitekt dhe ta realizue që atë që të difton në siret ose e ka marrë për Pinterestin e Po nëse të ka fete do një vazo alien, është e moa, duhet ta dish se nuk ka ashtu gjokene. Ose do një sen që i pjek palaçinkat në hava, se qesin që nuk sende. Kupton? A nëse ka vendu do një shporet që i bajt, i shafish 3-4 elemente, do ta diktoj se o kjo dore njeriu. Plus, as, plus asaj, në, ë, kjo arkitekti t'jep me dimensione, me, se nuk e di kjo atë jep me dimensione. Kush, Këto abe, aplikacionet. aplikacionet, no mbap vetëm stapin, kit t'japin, ama idenë sun të t'apin, ato e ne atë vizionin për ta kompletu një Ato punojnë, me, Pa- mendoj unë, në mënyrë shablonike. E na i ka bojat e shablonike ose shablonale. Shablonale, si, si dush thoe. E ka Shablonin. shablonin e bojave, shablonin e kujnës e ne. Që përderisa Unë mendoj unë. një mushteri shkon ke arkitektu, Te si dhe diktysh. apo arkitekte, nëse e ka ideat e veta, shumë thjesht, ti përderisa shkon ke arkitekti, nuk duhet t'i diftosh arkitektit te se si do të duket. Ti, nëse e din si do të duket, nuk duhet te arkitekti. Ama gruaja do të përzihet pak atë? E po, atëherë arkitekti nuk o neuropsikiatër, arkitekt është. Gruaja nëse Po do të ku përzihet, ka be ti? Po Ke bëlloj ca. ke- ke- Unë ke- ke ke shpreha, reparti kom, që ke psikiatrin shpreha, kom në radhë. Ë, Po e kisha fjalën, ku, ku mundet be nuk, në dale një burr në thote, që ka bën një plon në shpe, e në nuk jo përzi gruaja arkitektit. Një interier, një fasat. Burri është punëdhënësi, Punëdhënësi. Ë, shkon ke arkitekti, ta cakton do me thonë planin, si do bëhet mrenda, si do, e në më përzihet gruaja, të më bëhet pak një Ama gjims ka dalë se arkitekti. këtu ka një moment specifik se gruaja përzihet mas si del plani, mas si arkitekti punon, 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 ja bon E në ja tollovet kit matematikat. E na jo zën mapa ja përzi, këtë nuk këtu, po qitë ka, këtë ka. Bëhet arkitekt. Hajt. E në Nuk këto. ka atë jo probleme familjare, nuk ka problem, nuk jo për probleme arkitekturore atë. Si do ta zgjedhësh këtë? Se Dhe e bësh si thot A ndodhin, o Zvezda, a ndodhin këto? Sen. Shpesh. Ndodhin. Po, një arkitekt i mirë ndron mendjen e asaj Zonjës, o? Po, ma përveç arkitekturës duhet ta sose në psikiatri. Duhet di fakultete sose pus të arkitekt. E po nuk është djeg e lehtë, mendoj. Po, Mazi që jina këto. Jina se jina këto, nuk është. E mendoj, arkitekti e ka punën specifik, mirë po, jo rastësisht, rrallë janë ato të suksesshmit, ato që nuk janë suksesshët, i dëshirojmë sukses. Le të shtrëngojnë bullin. Po, edhe le punojnë. Po, ma nuk o kollajnë e ti ishin arkitekt? I suksesshëm a i pasuksesshëm? Po e në i suksesshëm e në i pasuksesshëm. Arkitekt në përgjithësi kështu. Ma, ti e provova që parës me ato vizatimet. Pa e provova në u hopa ka shkallat, ra, ra, ndër shkallat i. Ke cili kat ishe atë kur ke letra kur? Ti bën e pash, kit kështu ato kit via via kështu ndërpreta, nuk Hakata gjindëm, sinqerisht. Në katin nën toksor. Vetëm shkallët i, i gjeta se më shumë shkrujt me kishte aty. Shumë kocka me një vend. Më shumë hacker han shkallët. E në kvadratur, për herë merret parasysh. Si do qoftë. E përmende Lila një farë trekëndshi parës. Trekëndshin investitor, arkitekt e ne Përmbarues. Ai që e bën punën, majstor, mjeshtri. Po. Kush o ma problematiku pi këtyve? Se këto kanë shumë probleme. Abe. Njëni me qetrin. Se njëri me qetrin kanë për herë probleme, ama unë mendoj se ma problematiku në këtë rast dhe jetë investitori. Se ai fondi fundit duhet ta lage e në arkitektin e në Arkitekti ti ti lage majstorët. majstorët, do më parja. Pare. Kur vin puna ke kjo trekëndshi i Bermudës, nalt është këtu, është investitori. Ta i ka në një fenomen të mirë kene, normal taj, nuk folim Si ne be për se cëllin. Po investitori ba di se investitori është ai që e udhëheq këtë punën. A kush e bën punën? E në arkitekti e bon punën, e në majstori e bon punën, ama investitori e pagun. A, do me thonë, kemi një farë konflikti këto mes jush të disha. Te, Po, te valla. kush mendon se o? Ma problem, ma problem ai që ë a që Që e bon e bën punën. Ushtruesit e tyre. Është Mjeshtri. po. A be, Realizuesi. Realizosi be pjasna i raft. Po nuk ka be, nëse unë si një... ë, Se te mund të kesh në krej, mund të të fantazon. A se nuk kom kreun, pare kom. Jen saba. Pare kom, unë e du ta bësh që që Me- këtë që du ta bësh. Ndegu. E ne e bën. Ki e pare, nuk ki e majstor. A be, ki e pas, majstor nuk ki e pare. Nuk bën kur gjo, nuk nesisht bësh kur gjo, pa Nuk e bëjmë në atë ma bet, kush mund ta bëjë problemin ma të madh këto? Se nuk ka majstor, se bën një gjo. Qish nëse te e bën një gjo e ne si merr pare. Ma ka dalë se ki, kemi një problem këtu. Hmm. Nuk ka piqja këtu a ka majstor, a s'ka majstor. Ka ene majstor, ene arkitekt, ene, Ene pare. i- investitor, ene pare. Ku rejnë belaja këtu shtaj, se dëkon dë kapen këto të tre. Pa morat kapet be ke... Kush, kush o ai që i kapet? A be, ai që kapet për herë është ai që je pare. Për mendimin tim, fund. Po, te po, dakord. Ai mund ta fesen problemin e majstorin me arkitektin, e në arkitektin me majstorin, E në arkitektin e në arkitektin me gruan e investitorit. Por këtu ka probleme shumë anshme përderisa nuk ka pare, ama ka buxhevon, pagun, thotë o baba, fol, sa e ki hakun ta pagu, ama ka në investitor që shumicën e rasteve, nuk e di këtu ylli a do pajtohet me mua, se nuk e i pen paret para vakti, mendoj investitori kur bën një ndërtim, atje paret kit komplet, thot sa do kushton e pin fillim një në fund dhe e na kit paret, ose vi Ta kërkon jep një fund pare. përqindje. Pjesë, pjesë. Pjesë, pjesë. Do me thonë, kur soset, masi duhet të kape ala pare. Do të hapa pjesën e fundit. E këtu lindën problemi, se si zakonisht, ene ke arkitekti, ene ke uh, ushtruesit e tyrës, qarë jo në fund. Qarë jo në fund. Do me thonë, ato punojnë, duhet blin materiale, duhet paguhen majstorët, duhet Tamam. E dini kanë uh, shpenzimet e veta. Fund, ke ratë e fundit duhet t'i marrin fitemi. Tamam. E, ne ta e bin investitori. E ne kontrollon punën. Më reqishe kontrollon punën. E ne zhjen atë i behone një kupke realizuesi që ja ka Nuk bo- behane pi Gjerm- laboratorie bie gjerme njerëz. punën ja ka bo. Me ashtu, me pruveta bi njerëz. Se. Pësim koronavirusin e ka marrë, ke morri atë, tak me në analiza, Lutem. e ne s'pëlqen një gjo. Nuk pëlqen shumë gjoja, mund të pëlqen në kur gjo. A i s'pëlqen një gjo. Nuk shumë gjoja, që një gjo gjenë sebep, aj, që mund gjoj sebep të, se cëlli mund gabonet. E na i sebet asaj gjoje, thot, unë s'ta paguj. S'ta paguj, bo, vlla. Dhe me, problemi është ke realizusi. Pse ke realizusi? Se ka bo mirë punën. A be, supozojmë ne taj, nëse se ka bo mirë punën, normale në të zgjapish paret e na ai s'ka qish tankohet atë, se se ka bo Po si punën. zgjapish pare njeriu ka me o mundo o maltreto. Po se ke bo ba që i na marrë vesh, o vlla. Këto u sos mua bjeti. Unë të kom thonë të i të vëndosh 8 shajka, të i ke vëndo 5, gozhda. Po mu shtë... mu shtrëmohe, vrava gishtin. A be, mu shkom doktor të ik, nëse e ke vra gishtin, ki e sigurim. Po me nuk e ba, ka ki problem. insaf të Nuk njeri, kom insaf, smohet. pare kom. Smohe. Nuk, a, smohet kit në rregullin, ama unë të kom kërkou të i të vëndosh derë pa qelës. Te më ke vëndo mu derë me qelës. Me promaj. E në këto sos më abeti, ka atë dokument rregullon. Unë e kom lafin për tjetër gjë. Te i ke bo 250 metër katror shpej, e në ajtë te të ka bo një dom majstori që mund të rregullohet me 500 euro. Tamam. Te i ke borxh atij 10.000 euro, nuk ja jep 10.000 euro se vetë një problemi që kushton 500 euro. Po njeriu e ka paramendove, me atë filmin e vetë e ka pas si do të ta shohë në fund finale. E në që që ajo 500 euro ja që i thote, ja presh filmin njeriut. Po, po hec dhe ndreqim, Po nuk do unë, pse se bëne me vakët? po që kom gabo, Do me thonë, të Lili, pohon se investitori në Kosovë i thënë kërkon kime në vo. Në fund. pikërisht që që ajo është llafi im i fondit. Qi më e hap ratën e fundit. Qi më e hap ratën e Sebeb kërkon, o vlla. A be sebeb kërkon ai që i kërkon sebeb. Po, Kapi aty në vende që s'kërkon sebeb. Ka dhe njëni, ta pagun hakun, thot nuk ka problem, unë do e paguj dupla, ma te s'unë e bësh ma. Që që këto hopet puna ajo. Po, mund nesër ka ndodhë fesat. ajo. Po, se cëllit mund t'i ndodhë ajo. Te këto vin po vin më pa muhabeti hakut. Nuk duhet hahet haku ke. E në arkitekti investitorit, e në investitori arkitektit. Trekëndshi. Hmm. Duhet të ketë një bashkëpunim që rond mund të ketë, ama duhet të ketë një bashkëpunim. Ama prap Duhet Kur vim godisin puna ke njerëzit. parë, jo problem, baba. Po, Problem e në- është, e në firma se duhet ta jetë- folim realitetin, që këto kanë përvojë ma shumë arkitektët, kur vim puna ke ratë e fondit, baba, qim janë voe kërko. Respekt. Ama sheve ne kërkojmë, kërkojmë precizitet, sidomos për shembull këto bashkëleçkomonat tonë që janë për jashtë, Zvicër, Gjermani, ato kur vinë këto bëjnë shpeja zgrada, A be, ato, ato kërkojnë precizitet si në Zvicër. Po, be vlla. po Çka ba, aty ma, nuk ja thonë? unë jam rregull, ato kërkojnë precizitet si në Zvicër, ama duhet kërkojnë edhe pagesë si në Zvicër. Përveç precizitetit si në Pa i të Zvicër. pejtën me sefte No, se ploçaxhiu nëse merr 15 euro në kvadrat, këtu në Zvicër merr 150 franga në kvadrat. Folim ka dirë shpejti. Te, nëse kërkon precizitet, e, ka në pjatimve që i paguen këtu si në Zvicër, po e nëse bëjmë punën si duhet. Shte nuk du ta shaj as njënën as tjetrën. Këto loçkomonat si vinë këto ke ne, njëherë duhet ta kem parasysh se sa pare qaq muzik. Te, folim ka del shpirti. Te, nëse ti mendon se mund të bësh një zgradë si në Zvicër me kosto me 20% në asaj në Zvicër, këto s'un e bësh. Mirë. Po zbohet se në atje është Tamam be Alila, ama ai të ka pejt në fillim sa, je dakord do, ke nënshkrujt kontratën, ku vin ai te këtu, e gjen shpejën, fasada me gjitha stiropolin i ka ra, për shembull, jo shkep. Hala po mu ju sas, ona tjetër o... Ate i bon marrëveshje. Shkatro, o, be, Ate nuk regjia. Unë mendoj se këtu gabimi i investitorit, sepse nuk ka hulumtu ke ki trekëndshi, nuk e ka gjetë arkitektin e dur. nuk e ka gjetë majstorin ose Në fakt, ai investitori do ta gjojë arkitektin e dur, arkitekti e ka Përgjegjësinë. përgjegjësinë e majstorëve. Pra ne o sinxhir që thot Lina. Nëse ai godit në firma forta, atëherë mendoj se nuk ka asnjë problem për Kjo man. të Kjo dalë man një me sa. një një gjë e mirë në Ma duhet firmë e fortë. Po të normal se duhet po, po, shte ka në firma të forta. Për shembull unë kom fol bajgji me arkitekt. Kom e në shok, e në familjar arkitekt, po folëm edhe me yllin këto, na diftoj pak a shumë. Thom, firma që punojnë fer në Gostivar ekzistojnë. Njëna prej atimve është në Rivedili, që e kina në sponsor gjeneral. Tamam. Te se cëlli që don ta bone punën ma të mirë, materialet shkoni merr keri Fedili. Te nuk foli unë se e kina ne sponsor, po ato që punojnë këtë punën e din. Kit kush don kështu material dekorativ ose për fasadën si e bojnë ata bribin, kur kur shkojnë marrin keri e pesin ku e ke marr, kur thot keri Vedili e ne ai mm, Rahat. Mim, e mshel gojën se e din se keri Vedili nuk ka peçes në resheno, si i thujnë ato, e din? E qiti një. Po që që ajo është, ai, në, me kështu mirënjohje e thom se me vërtet njerëzit janë lavdropi punës që e ka bërë Rivedili. Qoftë për dekoracijat që i bën mrenda në shtëpi ose jashta në fasadë, po edhe në fasadat, po edhe në materialet që i posedojnë ato që i shesin. Më thom, më thom, ama ma në Ballkan ma të mirë s'besoj se ka dhe një. Një ndarë të jemi se Po jemi. pajtohem. Jemi se jemi këtu. A di s'mund me qatë 3D printerin që një Go Plus të mbëjsh? Po, mund ta, ta shtej mrendën e ta përzili munatën. Me që ra fjala, unë mund ta ngrej Go plus një herë. plus bota. Me, me di plusa, ha? Ha ngreja njerë shumë si të ngreja. Ma përcëllove. Mo më përcëllove, moj. Bëft me. Shumë e mirë. E pse në Henëm ke sajla e reklamave? Po, mendoj se po. Mendoj se po. Atëherë s'vazhdojmë. Vllak! Vlagu, hën, qish firma Vlagu? Vlagu, firmë shumë vjeçare që i transporton mallra nga Zvicra në Maqedoni dhe anasjelltas. Sipas kualitetit më intereson. Sipas kualitetit, fjalët janë të pakta, hipni shefni ke Vlak Vercollung Logistik AG, e cila gjendet në Zvicër, bon edhe Shef ku gjendet? në Zvicër, po që ato si kërkojnë kvalitet Zvicër, që kjo kvalitet Zvicër e ka Vlagu, 15 vjet është firmë që o fjalët janë të pakta, mund të hipni ene gjemoni atë se qish bon Vlagu, plus asaj transportit bon ene doganimin e mallrave, kush ka të bjere shaltafna pi Zvicre, që të bëhet materiali këto ma i mirë, si që skelet don t'i bjere pi Zvicre, mund paraqitet ke Vlak Vercollung Logistik AG. Respekt për vlagun. Momo! Rent a car. Mendoj, suporteri jon ma i madh i epizodës. Kush don të more rent a car? Ta vozise që i qeren e dishmonit. Ta maltretohem me. Ta maltretohem mirë. Mund shkone ke Momo Rent a car. Kush këto ju gurbeqit si do vini ta e pi gurbeti, më i maltretoni njerëzit hec të morrish, hec të mbësh, hec të më fkish. Jo gumat e dimri që të verës. Nuk si kom dro gumat dëgjojnë se bep, nuk Se ne ne këto gjojmë be. i kam vëndo këto uh, sjalicat, këto kamerat na për autobana do na shkruajnë kazna ku e di unë qish. Shkoni ju ndash në Prishtinë në aeroport, ndash në Tiranë, ndash në Shkup. Ke Momo, rent a car, merrni ka një rent a car e ne jini kështu si guspudina. Me që e përmende Lili këtë muhabet taj. E me e more qerën ke mamo jate. E ne i hejnë ati Safe City. Kujt i shkon kazna se mesazh të Ha? Pita një sa U mendoj se i shkon kazna Atij që e firmës, bon dënimin. Momos, nuk, i shkon Momos kazna. E kush e pagun? Ai që ka vozit. E paguren e Momo e. Ama. E na e shef. Thot që këtë qere me që këtë tablica e ka pas Halili që këtë ndatu. E, të ka të telefon. Thot, o, bukurosh. A, A shkon golfi? a shkon golfi me shkon. Ka erë me një kazën, po unë nuk kom qonë une. Det i zvërshitelli. Te lu. E ne... Në varet si ky ke është dalë në problemi. siret. Nuk Se e di. di a qesin si Nuk qesin mos siret, nuk kanë A nevojë thua? qesin Se di, siret. unë no. dule e qita provën. Për 3 Edhe? minuta mesazhin në telefon të vinë. Qysh thove? Po, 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 ti fësht atë stativën e ka përcen, vari dhe të të heni golli. Si me pa fotografi, po a, qysh dëshmi ose të Që ke dëshmije, u e në, A nuk i intereson hiç? e në atë vendlindjen e, e, e nonës ta shkruan të atë ke kazna. Nuk i mo të në listin, po se do ven listin, ato si kanë shku. Të parët, nëjste kështu kit informata, me emaila, me telefona, me ku ke le, ku, ku rrombe gjë akte. Kit Dhe me thonë, ne kina nis të him në Evropë, ka pak. Pa, kadal, kadal. Me dënime. Me dënime, aha. Kina neste Qysh në dënimet që më bosin në Evropë? Nuk o se dënimet jonë kanë e konë dënime. Unë nuk jam për mo voziten, do me thonë, mo respektohen rregullat. Normal se duhet të respektohen, ama që më ka erdhë puna, këtë njerëzit kanë investu që neve të na dënojnë. Do me thonë, kam bo investim që t'i dënojnë miletin. Po ju, uh, njerëzit e mirë, pse nuk investoni, për shembull, ke infrastruktura? Te, te ke investu ke kamerat, ke investu ke dënimet, po pse s'ke investu ke që që ki autobani Gostivar Tetovë, si e kina se kancerin na fugu kjo oda. Deve del në udhë. Krokodil del në udhë. E din, ai ka vëndu ato banderat atej të që se kazna, ama te mund të dale atej dhe një elefant, nuk dihet. Hikën pi Afrike, del pi në autoban. Atej nuk kanë investu, Po me me që ku buhet korridoritet, shtej dhe kjesh rrafsh. Po te hala pa më u bo korridoritet, te korridorin ke e-mailat kanë erdh. E pagujnë me e-mailat korridorin tet dhe e pagujnë. Dhe ja buhet korridoritet për ta lehtësu këtë punën, a për të na gjek Se tasmën nuk ne. të bëhet para korridoritet, mrapa ti vendojnë stativat. Ku ti vendojnë stativat ke këto odhët që i kanë met, soll kujna kështu, soll ora, asfalti kërkoncë. E po taj, nuk e di unë ajo çështje Me vërtet. Infrastrukturë, do. nuk takon mu të foli, nuk jo me nuk kam në çaq informat, ama. Te je ma seriozi këto pra ne. Ama unë mendoj se ajo është ajo është një është një e mirë që do me thënë e parandalon atë huxhumin një në që kina se kur ë, vozitet këto në Maqedoni të e din si vozitet. Ne këto Nuk ka ba që Po, vozitë. thash, zoti do Se të vjetë Gjermon një. budalla janë donë thushte. Nuk jam budalla, E, unë po. qa, unë e përshëndes in, iniciativën, prandaj thash ë kina nes pak të him në Evropë. Po no, no, në Dhe Evropë me- nuk ka të bëha me këtë me lesh. Zvicër vetëm mund që që kështu rejnë qefët në për si Po snajperista Zvicra ku në Azi? Schengen është Zvicra, nuk ka në Schengen, Evropë. as në Evropë. Në Itali si është? Oni. Në Itali si është? Në Itali para radarit ka do vi, ashtu drita si në putarin ku hipën, thot ka dale se mas 1 kilometri 500 metrave kje radar. Pa te dale. s'ka efekt radari. Si s'ka efekt radari. Në Itali vdesin ma shumë me bicikl se sa me qere. Ta dish me vllajnë që këtë pimije të ta kallzoj kështu Ka statistikisht. informacion, ka një. Ka informacion. Mirë po ne dim, pse me ato pikat ku janë? Hajde, hajde, nobe, se ato mund t'i ndrojnë pikat, se shef si kam bo, si, si ashtu, logje lujnë, në qefen, me radara, me gjë, me sende, do t'i mqefin, kjo është fazë e parë. Sa i përket infrastrukturës, në Gjermani ka autoban si mund që është 800 be vlla. Ka bo infrastrukturë njeri, as radar, as as një sen, si ti është budall, shko, vdis te atje, vozit sa të dush. Te këto s'kje kushte, o leq. Kushte s'kje për të vozit te këto. Dakor, Te notë si duhet vozisish 180 ta ka bo 80, notë si duhet vozisish 50 ta ka bo tablicën 100. Te këte njerëzit që e mosin këtë infrastrukturën si e bën, këto s'funksionon ajo, një bazën, te se ke bo asfaltin a radarat i vëndon atë. Tamam, atë. Që këtë unë se kom, Atë e ke drejt. që këto s'pajtohem unë. Atë i pajtohem. Nëse ve hajde i mësojmë ku janë pikat. E ne do vu hikim. Presjet dhe të zajebin. A keni pa një do Škoda Octavia R32 ju, do të bardha që janë në Po, Unë si kom pa. Filmi Robocopit ato, policisë trejat ju. Si kom pa. Unë s- Ka katër onat kamera kanë. So kur del. Do me para, thonë, po, këtu investohet si e si për tu dënou mileti. Do me thonë, dënimet këto janë shumë fort. Më e paguj strujën, Shpejtit. shpejtit del. Më e paguj këtë i zvërshitelli, ta merre në palcën kurizore ta merr. Qelizat ti merr. A kur vin puna të të ndejfe shteti, të të bëhet i rejse rrogat, ta bone infrastrukturën, ti bone këto gjërat, atëherës nuk ka buxhet. A penzijat vazdrohen. Po penzijat va vjedhin njerëzve ajo, që- ta e qish të të tham unë aty. Ta këto S'kje qish. Thot si në Zvicër do ta bëjmë. Zvicra e ka 5000 4000 franka rrogën belës. Shumë mu më ka rrogë Zvicër general 56 broku. Ku o 50 ajo? Që, që i fregen njerëzit, janë ku shkruan general atë në lajte. Kpot. Po. 5000 fali. Jo, ma shkrujti 20 franka. Ka pa bukurosh kështu. No, ku bukurosh, ka be rregull, ka toleranci, e din e shef të arsyeshme, me një vend ku o 5000 franka rroga, të shkruan te 20 50, të normal te me trok në 200 ku shkruan 30, atje nuk shkruan kazna. Letra ti prish. No, no, as letrat nuk ti preshti. Ludnic shojnë atje. Dhe ti lidhin durët. e di. Nuk e kam problem, ama këto pa kushte, gjithë këto nom kamera ti. Unë jam çudit pi ti e mora vesh. Masi një shoqim ma diftoj se ala qon ka test faza kjo. Test, test. Me 121, tempomat e ka pas 120, në atë moment ka qenë asfalti pak ma poshtë, të bo 121, e kanë qou Bile, bile, jam bo pishmon, më duket se on test fazë, se kishim bo matematikën sa para dhe kishim fitu për këtime kaznave. Buxheti vjetor do ishte bu. Ja, ne ishim bo pishmon. Po e në dimnit ne di hashim peleta, se bukës do kishim pare ta. Pa, Qa jo është? A me vllai lik këto muhabete, po te difton. A do ta këndojmë ka një këngë? Po, po. Me vërtet? A je sagllam? Gjithë qysh. A ta marr gitarën? Po. A ta nal këtë muzikën? Shkojmë? Po. Do të shohim tekst. Ku i ke tekstin? A i din tekstin? Po. Kur dola ke dera i nonë prej qati majstor Njoni plloçaxhi aman aman tjetri murator Ma dhan llafin u goditëm kesh i kom paguj Than të vin mas dreke oj non i pres qe pes muj Prit e prit me dit oj non prit e prit me net Na erdh dimri na met shpeja pa bo meremet Kot e kot kom hup jot vakët tu shku n'fakultet T'isha bo majstor oj non dhe e bojsha vet Të fala majstorve. Fala majstorve. Edhe investitorve. Edhe investitorve, po ashtu faleminderit edhe Xhimit dhe AX Engineering që na mundësoi neve këtu sonte ta bëjmë këtë podcastin e mrekullueshëm, po ashtu fala, fala, ose faleminderit edhe juve. Oni, fala, faleminderit. Fala, fala juve, po edhe faleminderit edhe juve që na ndoqët deri tash. A do ta mbyllim? Po, patjetër. Ju përshëndes, shifemi javën tjetër, natën e mirë.